buzot fyrën gjitha mbjetin vet. Po. A shumë e mërzitshme. Ana, do ja ti morin aty mbrapa? Unë nuk e kam fare për detyrë të dyej. Duhet të vish vendimosh. Përmirësoj më për sipër pastaj ku nuk e bëj dot. Nëse do ishit goca aq pa komplekse sa thoni, edhe ti edhe ti edhe ti do vini kështu me mua po. Ana po na jep leksione për komplekset. Nëse bëru sa më hapur me ty. Po zgjidhje keni të vjen aq shtu për të thash vetë? Ne do po jam shumë ngarkuar psikologjikisht. Ne sot humbëm kohë. Më shumë mirë sot humbëm kohën, po jeti pak. E mira të mirave tash. Që ti të kaparosesh. Unë jam shefja për këtë gjithë dhe të abëllë që të gjithuet. Okej? Okay? Itali, Europë. Sfida jote është që të dash edhe njërës që do të vinë. Dhe ti e di shumë mirë që për rrugja shtetit të tërë zënradhe. Ky serial mundësohet nga prej 3 vitesh mbështetësi kryesori Hostel Bajanabel Vodafone. Prej 3 vjetësh, partner besnik të Hostel Bajanabel. Salamerit tona, Ama Ice Coffee, Shpar, Fentimens, Bashkia Tiran, Rauch. Falenderojmë për mbështetjen e tyre këtë sezon, Brunes, sponsor general, Air Albania, Tylel Hot, UiB, Tuborg. Sot është dita e parë e punës në shtëpinë ku do jetojmë. Si fillim do nisim me lëryerje dhe unë mendova pse jo ti përfshi pak vajzat që të kuptojnë që kjo punë do të ndërë njëra, nuk është lojë me Lego. Dhe dhe. Parë të fiksa ka në durë, sa unë tani përpres shoqet dhe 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 është dhe që në regu gati? Shto gjë është në regu. Okej, sa duar bojë do i bëndë? Në dy duar është shumë në regu. Okej, shumë valim në derë. Një sekundë lutën. Alo. Po, jasë vitë? Po, këtu jam po ju presë, ku jeni ju? Okej, se s'kemi qelë, sa jemi t'ku e ardhër? A mu së vënonë. Diana kërkoj, më sakë se na u përgjërua që ne të shkonim të këshpia. Kam friksa e po e kupton që ka marrë një përgjithsi shumë të madhe dhe nuk e përbalon dot. Basë o t'jap dërheqen. Problemet e lideres nuk kanë të sosur. Që po s'po vinë shoqet, hajde të fshe pak të jënë të. Se nuk duha të të shekojnë. Prit pak, të mu së mërzitë. Qahë, po foto për Instagram ti? Jo, kam ardhur që të luaj shtëpinë. Edhe do më ndihmoni ju. Po, falni. Sa punë veshura ashtu? Sa seriozisht e ke Dea? Pse s'e pëlqen ty Ana? Dea do që të luajmë shtëpinë, nuk ka profesionist për këtë punë? Një sekond, ai nuk supozohet të luajmë gjithë ambientin vet. Po. Po me se gjinasë dhe ato e kanë detyruar që përbën nga shefi e shkreta. Jo, nuk kam kohë. Shiko, merë leje, nuk e di qa loj punë shke. Po, për të ardhur këtu, nuk kam ku të luaj. Realisht nuk kam kohë. Të lutem, shiko. Kemi bërat më të mira nga Pinto, Brunesi na ka mundësuar çdo gjë, ne thjesht duhet të përdorim duart dhe të luajmë murat të shtëpia jonë. Po sikur të na mundsoj dhe bëja xhin. Tani un përtoj të marr syze dhe të ngres sipër kokës, ndërsa Dea pretendon që un të luaj mure. A ka mundësi që ky hostel t'i jap fund çudirave? Ç'është për fat, oni. Jo, un kam patur gjithmonë qejf që të luaj, më duket shumë e bukur, por problemi është nëse un s'di ta bëj, kush e rregullon atë? Po vetë na mësoj dikush. Më fal, kjo e paska marr seriozisht. Në që se do të bëjmë vish, jo, dhumë, mos i vish, po unë them t'i veshësht, dhe mos me i këtër që ka ardhur fix për boj, me ndoj se këtë i ka nevojshme. Okej, okay, Dea, s'ka probleme dhe ti duke shumë i matë, të shkon shumë e rëstu. Po gënjen, po gënjen. E bën gjithmonë, e bën gjithmonë. Nuk e kuptoj se si Dea e mërkash letësish një përgjithsi ka ishtë madhe. Okej, okay, unë do lyej se gallat dua fundja, por rezultati ka përqen të merë. Nuk është fare serioze nga ana saj. Qanë gjyro t'a lyej? Me të bardhe me gri. A, shumë e mërzit që nga Dea, ma.
Se, çfarë doni ju? Po përpishim me ngjyrë doja. Po përpishim të bëti diçka moderne. Jo, po moderne, bardhë dhe gri, u mundove shumë. Faj, unë ku jam me këtë të bardhën dhe gri? Te gria. E zeza pra po, është e bardhë dhe gri. Kur në barëm, do të vëmë një platë të zezë. Një poltron. Ngjyra e mureve vetëm e bardhë dhe gri. Aty vetëm Ana mund të jetojë se vetëm ajo si do ngjyrat. Kam përshtypjen që Dea nuk e ka fare idenë se çfarë po bën, ose ndoshta nuk i kanë nuhatur fare shije tona. Po ti ndërkohë ke marrë gjithë raportet, do të thonë bardha dhe gria janë vetëm alternativa që kemi, dhe ne s'kemë kohë ta ndryshojmë këtë gjë. Ti s'na pyet të fare. Po pra, ja. Ne e lëmë që do flisnim. Unë dua një mur me ngjyrë. Po flasim tani, shiko. Vazhdoni. Vajzat le të fantazojnë, madje le të friksohen, sepse unë e di që tani vizioni i tyre është shumë i vogël. Vizioni i tyre është aq i vogël sa një dhomë ndënje në shtëpi që kanë, që zakonisht lyhet me jeshile, me rozë, me mente, me boqell. Vajza, e lutem, hiqini mendimet komuniste, hapini pak mendjen. Lëgjë bardhë. Më beso Dea, por nuk është fare faji im. Zoti e donte që midis të bardhave dhe grive mërtore të ishte një kuti e vogël me ngjyrë fiks për zonën time. Unë siç të thash, nuk do të pengoj fare, por fati. Lufton dot me fatin? Jo. Sa moj? Të të mbërtej njëre? Mbërtej një sa për të thënë. E varja, e bëm se bëm mirë lyerjen, pak të do kemi ca foto me paliqeta në Instagram. Diku do nga shkëshej ju le. Jo, Jola, përshëndetje jeta është. Kemi të cunat nga Belgjika? Jo, jo. Nga ke kaluar vitin e ri në djemë të në Belgjika. Jo, nuk do të rikëtemi të ti di shumë i falë. Dea, po pre Dea. E, po prit me që ka erdhëm! Erdhëm! Jemi me sjush. Edhe unë kam një të prejnë se për ju tani që u veshët. Mikel! Tani që do të rejta. Tara! Jemi. Kjo do pëshpune në apo jo, ne i mos këto. Jo, Mikel i dëra mëse si ta bëjmë. Unë do të bëni ju, dhe pastaj do të bëjë punë. Pjesë për të lirë me bërat pinës, unë jam këtu, për ju dhënë e në shqitë, që do të kërponi një ndimë. Do të jeshtu që gjithë kohës, po pra. O mirë, gjysma e të keqës do kemi një profesionist, kurse gjysma tjetër e të keqës është që unë do përpiqem me çdo kushtet ta lyeja i. Kjo është nga poshtë lart, edhe të bërë, edhe eti, edhe set, që va të pritër me pushtë, bravo. Me këtë? Perfekt, kjo është gjitha. Të lutem arkitektë më gjej një kështu që të ikë të lyej lart një furçë. Si ja kam iden fare qa po bëj, por e di që kjo e shansi imi vetëm për të bërë atë që dua. Dea do hutohet aty poshtë dhe unë do vazhdoj me punën time. Okej, okay? Jepi, Alberta bëj e në emër të dashuris, jepi! Ana, na merë këtë të lyja të murin aty mbrapa? Ti të dyja vazhdoni këtu, Alberta ku zgozot zemër. Zemër me shigje. Do të taj qyri bojë në surat. Po. Më falë, nuk e meri do të seriosisht e mërë. Moj mua me ike. Ti të ka, do të bëjë që ta shprejsh dashuri kështu duke të mërmurin? Do një zemër, për shumë. Po mi të deklarat e dashuri. Do të kërë shumë në botë të sajnë. Kjo dhe vështirë. Shpiton të kjerë dhe veç. Gruan e ka aty. Ja bën zemrën? Më ndihmon. Pati edhe. Apo e bën një gjë tjetër? Ha, Mike, Mike. Megi, Viola, ju duhet të bëni një seriozisht. Jo, keni një sekond. Keni aty 40 minuta për të veshur këtë çka ka të diçka për të thënë para të lyej fytyrën. Ne po lyem një faqe muri të shtuar akoma ti më bën zemra. Gjithçka që dëgjoj është bla bla, ëh. Të vetmet që janë të interesuara për bojën në këtë shtëpi është Megi dhe Dea. Dëshira ime për të lyer është një soj si ta ha brokoli të pazier. Zero. Mos të tallet njëri me mua. Le ta quajmë një lyerje avantgard. Një ditë kjo lloj lyerje do bëhet trend dhe unë do jem pionerja. Hm? O
mundohem të bindete. Hei, po ta bëjmë kështu me motive. E që që na duhet në të farzoleta, se ato është dhe një sekte që ta bëjmë kështu. Maybe. Ti përësish? Dhe mirë që s'dim të lujem, po doam të bëjmë edhe stuko veneciane. Presim oferta për stukim, restaurim të mureve të Luvrit. Ma që po bën? Pa një kitove t'vish. Kam 2 orë, po lujem, që po bëj? Po mirë, nuk duhet të lujem këtë faqin e murit. Do bjerë? Një faleminderit, nuk pi alkohol në orar të punës, edhe a mund të vazhdoj me faqin e mua që duhet lujem me vërtet të lutem? A më ka paroj këtu pas taj të vazhdoj? Jo, është e pa vlerë, sepse kjo duhet trajtuar, shu që vazhdoj me këtë? Unë e nisa një punë. E, nisa të ka buar në hajtë të punë. Kjo i gjëja po ma caron shumë. Dea ikon talet me ato edhe pasaj vjen edhe më kthet mua si tjetë fajim. Që fundja fare, unë nuk e kam fare, po fare për detyr të lujej. Okej, Dea? As nuk u votova, as nuk e kam në kontrat. Iku e gjitha për dreq. Ku të futën tani? Ja, me të veruar. Ua, nuk ndodhë, një sekundë. Po përse shifë u vjua? Ka ke për shumë keqë, ma. Do më kaj paniku, Këtu, do të shmëndëm, do qaj. Megi duhet të sabotoj çdo gjë, çdo punë. Jo, më falë. Ajo nuk i quan as punë, e quan gallat. Më përpishëm të qesh, por realisht nuk qesh do, sepse në atë vëndë e të më gjitha. Shikon, të qeshoj, shikon të kjesën këtë të kamon të mirë, është në mënyrë të një trajtë. Vjolla, që jo, më kam një ide shumë të mirë, ju të duhet të ndajeni. Vjolla, Ana, ka gjitha të faqë që muri janë dej, të duhet të më shkondim o Vjolla. Vjolla, të duhet se s'kemi në vëjë për kara gjëzbushit. Ti është largohë, për është bëjë punë, të marë të bëjë punë, të bëjë punë, të bëjë punë. Ana duhet të vite mua, sepse më ka një borgë që nga ajo darka e fund vitit. Shko po lurin të avanin, do të shmonin, do vratë vetëm, do vratë vetëm. Nëse mbulohet, a, mbulohet me këpucin e vogël. E diti që mbulohet, a? Gjo mua, po e diti që të mbulohet a i cepi, duhet të rënë gjithë avanin, më fëllin. Po do të lirë me të avanin. Ja, shive, perfekt, shumë, jo të vjetë. Ose a të pusin, Viola dhe Megi nuk duhet jenë kur pa ashtë të jetin projekt, po bëhem pishman. Ju pas kiri qënë pa përëndit të pa fe. Nuk e di që ati them, nuk e di, po i këtë tanë të bëjë unë amë. Përmi të qitën! Nuk kam asë një shpresë. Nuk shoh asnjë dritë në fundu tunelit, e vetëmja gjë që shoh është një tragjedi në portokalli. Enes ku je? Ku je? Në punë. A del do tani? Jo, jam në punë, pse kam, nuk shumaj. Po lyeja shpinë, si që nga kështë marrë dreja që të lyenim shpinë dhe du të lyenim vetë, nuk e di pse. Dhe mua nuk përqyën bojrat e saj, sepse ta kam thënë që dua një mur me ngjyrë, dhe gjeda një boj, shumë të bukur është portokalli, korali, nuk e di qatë ngjyrë është, dhe e kam lyerë si sute mi, dhe më duhet të vishë të më ndimosh. Po mirë pëse e mori për sifër për saj, po nuk e bëjë dof? Nuk ishte puna të për sifër, është të ngjyra, është shumë e fort, në gjënë si art aksidental. E, po, nuk vi do të janë në punë, nuk lëviz do të tani, vazhdo. Hamë, Ernest! Nuk vi do, nuk lëviz do të zemë, jam në punë. E ikë punë o të rjetën, pra. Kur mendoj që Dea me zima falja të historinë e Brunes, tani jam e sigur që nuk do më flasë gjithë jetën. Se a bëra vetës këtë unë? Kësa për bukuar të ishtë në vëllu? Po a një qikë gjithë të të cëndora vetë. Mi, o dhe a një qikë gjithë të cëndora vetë, mërso. Si ka mundësi që nuk bëjmë dot një gjithë të sakë nga fillimi dhe rinë fund, me i gjinë i rëmuj. Viola a gjdo, përsta idea nuk reziston dot dhe pyes vetëm pse dreqin duhet a marën sërëzisht të lyërjen. Kështë i përsyri, do të gjerat duhet ka shkullet së sërin dhe sërë, që verbosh nga bërë, ja. Bëte? Të betohem, që e të kapelet? Po i këtë duhet kërë. Me këtë, me këtë. Me këtë të hishe kapelet?
Po kam shikse. Mbyllë fort syrin, mbyllë. Mbyllë lehtë. Shima? Po, edhe ti shikse. Prit me prit. Nuk të tjetër me prit? Bukur. Ami, po pisa të shumë. Na! Moj, unë së të kam bërë nasi pjesë delikat, të regullar. Dea, të lutem të shkërë se kemi bërë një vepër arti. Një faqe mujë do t'allëm këshu, mos të argjojmë boj. Po, edhe dhe shumë e bukur. Jo, aty. Këse e kokën... Dea, është se të përshkërë të duar të edhe imaginoj. Shqipe se shumë e bukur se është që një Lea është plëmë gjurëmë tona. Eko të lëmë gjurëmë në të shpinë. Është shumë Kopsht, i lëvizja mjaft. Kjo që është, si ato fushat. Jo, janë gjurëmë për ti për të këmbë. Kam ide. Këmbët të më nga këtu. Ja, me këmbët të më nga këtu. Shkruajmë, shkruajmë dhe në dyshe me, do t'i marrë shpakirë këmë vetë mirë? Ok, ju se jam që një seksa. Që më rëndohë? Sara, Denmar, Amanda, Shri. Po, Dea! Sasa! Ke dhe bide parë! Du t'laj në muar! Më faq, kam i pyeti, kjo dhej nga robët? Jo, nuk dhej nga robët. Më faq, faturën e bluzës kujtë ja qojtë ma paguaj, Megit apo Violës? Apo t'a paguaj vetë, se funde unë e bëra gabimi që mora ato dyat punojnë, njo? Nuk duhet a i kështë bërpis. Po, me vërtet. Sepse po ngejti nga robët e nuk dhej nga, jam bojera shumë të forta. Pak bon për këtë përshilë, për falim në deri të që si. Meg. Pa mojë. Dëgjo, hajde pak si për, për mos e suaj një riu, mos bëjë zë. Ok, kërini. Haj. Hamë, që ka? Mos qesh, mos qesh. Oh. Dea do të vrasit e këta shikojt. Nuk ka fuqi Dea të më vrasit, lutem. Mirë, kjo du t'ishtë e barë? Pa. Unë gjitha një boj portokalli edhe më duke i demë e mirë. Se shta thash, më se ti bëje murin të kuq, dhe unë thash po këtë drejtë. Më ndohë më për atë e dhe jaku jim. Jam pak në panikë. Pa. Oke, Gjo. Ti po këtë në gjurë në bashkë? Pa. Po, du të flasë shredeja për para, se do të përshqip unë, mund këtë planifikuar këto arredime për bëndtia për bëndeja? Pak në të dyja? Nuk duhet të flasë me Dejan se ajo thot e barë dhe gri dhe kategorike dhe faqë dojë pyës dhe nuk më pyëti. Unë duja kështë një gjyrë të fort. Oke, bëjmë një gjyrë, në dikim për të ngrënë drejk tani. Ti, me bëja gjilë dhe forma të vazhdo të arregulloja i. Dhe t'i thua që kur t'a shot Dea thisht murin e lyre protokalli do thot po bravo. Po nuk ka qatë besë të dojtë të pak, të në kështë të një ka mundësi ndrimi, ja, mund të rrasë me atë gjithë apit bardë, pravë, që t'i e do me të gjohet e lufto për në gjyren të amë. Lufto për në gjyren të amë. E sa po i të thunë të racizmit e vurere. Po, në raport me goca, si lidere, duhet kujdesim që t'ket harmoni dhe gjithë që sa më mirë. Por, në raport me hosteli si produksion, duhet të gjithë dramë dhe atje ku nuk ka. Sa mërzit që do ishte, si kur të thoja Albertës, zemë O, Gusa, më dikim të hamë. Pa, shtë të cilin po të kejtë jam të më njësë. Maj, po prit të punojmë dhe pak, se sa kemi nisë, kemi shumë punë. Nuk, nuk ka dalë do të mbarë të bosh. Pa, dhjim që do dhjim e pak të këshë ngërë. Ama, vetëm 10 minuta. Po mirë. Hajde, ndrohëm e dhe një kjo. Nëse ikim të hamë, unë do vikë shumë. Pa, në, po të ndrohëm. A mu se s'jam e vogël, pëse që kam, shumë mirë jam, jam shumë rehat. Nëse do isha infermjere, doktoresh, police, zjarfikse, apo që do dhe gjithë, do më vite turp të dilja në rrugë me uniformën time. Kjo është uniforma ime sot, këtë do e mbaj. Shiko, Ana, se ka keqë, fundja se unë jemi duke bërë, dhe shura jemi, thjesht jemi pa pisë, po këtu afer dhe shkojmë sa të ndrojë. Madje, madje, nëse do ishit goca ash pa komplekse sa thoni, edhe ti, edhe ti, edhe ti, do vini kështu me mua poshtë. Madje, hajde i ikim se kushtim ko. Po hajde pra, se që po më fare. Dhe është që ishte të komplekse, ti shumë jam i rrë, e ku po dalë rrë, e ku po dalë, s'kom se dalë kështu, dhe më thëmë, kur është mundësia, dhe se po në mundru.
Ana po na jep leksione për komplekset. Po thojmë mirë që do të dukesh si interesante me që ke kamerat mbrapa koke. Unë si jam bëja gjithë full time edhe s'kam se ishem si e tjil. Okej, okay, edhe unë kontrolë. Hajde, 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 Ana, nuk e vetëm, nuk e vetëm, hajde. Po fëtër, se dhe i bosh? Dhe ta pastraj. Mm. Okej, okay, me kom të ndef. Oh, thank you. Ua, po i kite që të uja me tre bëja gjithë që duan të lozin të atrosh. Po shqyqyr me Ana që s'pas keni komplekse. Jeni komplet për Europë, do me thënë. Do zoti po ju shikon bëja edhe në hap derë, një shala. Po jam jo, si do i këtë qikët e spajt, vjen të që... What? Së të të mërë? Vjene së rezistit. Po jam jo, si do i këtë sekonda vetëm sa të vjetë qikët e spajt. E Viola e vret shumë në të bërësit e botës. Dhe zënë të njëtë një gjë bërë kur ishim në dërmi, vjen të turp që të hanë të bukë me djathë në domate në break të detit. Tani vjen turp që të ejtë si me ne. Viola, zimër, basë të duhet të ndrosh shoqe, të gjesh nga ato që hekurosin kishat me njëse shtetë dhe hapin Instagram e emir në burrit. Masë e vjetur nga me! Më falë, që kemi ne? Torti madhë. Se që ka me dalë kështu, do me thëmë nuk e pëtaj. Unë uniformën e bëja gjiu të shikoj si një formë proteste të grave ku ndrejt bëja gjinjve burra. Me gjithë se tari që e mendoj, nuk është është një protesti do doja ta fitoj atë të drejtën. Sa pun të jalën burrave, besomni. Unë nuk kam komplekse, seriozisht. Thjesht ma acarojnë njerëzit që duan të krijojnë situata për të tërhequr vëmendje. Unë nuk dua të tërhequr vëmendje, më mjafton fakti që unë kam pranuar të dalë në kamera dhe kaq. Moj, bëmi një super ecje? Po. Ua, për kishim bjollu të që ta shikonte. Në pa mundësi. Shake it up, stop when the clock hits 13. You've been working, but you're flirting with the weekend. You can freak out. One in a million, you're a gem shine when the light grows dim. Sing one, two, three, four, three, two, one. Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. Cause no one can do it like we do it, like we do it. Moja, keni ndenjë që për vegetariani u këto? Unë dua një drekë të bollshme, po të bollshme, të bollshme punëtorës. Si do me të mendoj? Burger. Jo, dua me unë pa gaz. Më të mendoj që ne të mbarëm sot atë? Pa shë me ndove. O dhe ata njëse në lodhë dhe në kutë të kopë. Dhe nga anë atjetër, Ana. Mendoj se duhet të jasë pak me Violën, se më duke të keni një agresivitet pasiv me së shë. Nuk kam asë një agresivitet me Violën, që do të thotë? Që fakti që i bëra durat, në fund ditës ishte durat. Mendoj se është Viola, ajo që nuk duhet kishte thënë gjëra të natyrës do e shes, edhe ku diun sa më tepër e saj. Ndërsa sa për pusullën, ishte shaka, hë tani. Seriozisht duhet të bëjmë këto gjëra kaq të mbaja? Mendoj se gjërat kanë mbetur pak të pasqaruara midis Violës dhe Anës. Tani, okay, nuk po them të bëhen shoqe të ngushta, por të paktën të evitojmë tarin e ftohtë që ka hyrë midis nesh. Nëse Violës kanë hapur më dy. Jo, më rëdhe me ndoj që është pak e tensionuar situata me s'du dyja, be. Prisim të atë që tensionoj unë? Jo, bësë do ndirë se... Okej, okay, basë, se ditë, dhe të me ndoj dhe pak. Nuk është fajim, mendimet që Viola ka në kokë, le të sjaroj me vetën e saj. Moj, po sa u vënua, Viola. Nuk kam dëshime që ajë për bë një gjë. E barë me të përshim i dërmisi se bëtë së bëhanim të mate. Po, ka ishë në kompleks për asgjë. Kam shumë se po bëndë të qka ajo. Alo? Ku je? Ti që e këtë dhe spari po blenë të gjëra. Qa po blenë? Po që të duhet të qa po blenë unë aman? Po, ne ti ke një orë dhe shpare, ne më barënë së mbërënë. Ja, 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 Të lutem dhe më bësh një pizë si kjo. Në dy kita qëjë.
E pa besueshme sa mirë një. Do të thënë si mund të shkojë mendja dikujt ja hedhim me Gjipajanit. Nuk është fizikisht dhe statistikisht e mundur. Këta dini. Qa më bënë t'i këtu? Pa me bëllë që e gjilë mave atë. Me t'i po ha buks të vjenë zonë. Pa. Pa në që në të vizor u lullu. Po së rëzisht e këti të vjenë ashtu për të t'ha zhvetën? Nuk është qështë e atyme, po si shtë e nevojshme me exagero dhe në atë ti. Bëtale. Vish kombinoshe, dil, besin. Në këta nësi nuk kam nerva, se më desu nuk kam nerva, se unë nuk gjej burë këshu, o me gi. Po e për të në burë, gjej burë, të dalë e vishu këshu, në këta gjej, unë atë. Nuk e se shtu, o me gi, po jo, se... Po i këse të pua të fare, tani. Liu, e s'la të rëziu. Më do shtë s'jam me vetë në omarë, se dhe. Se që ke? Jam shumë më zhdi, dështë e fëlla me mamë në telefon, e që ka njësë që për vitëri njerë që vetëm qanë që do i ki vlaj, e diri tani në këto momente, vetëm këtë diskutim kemi, hajde, hajde, si të rrium vetëm, nuk e di, jam shumë më zhdi, e pra ndaj s'kam nerva, si ti e di shumë ishëm, s'kam problem fare këtë gjëra, po këto kërë jam shumë ngarkuar psikologikisht. Po më e di, po gjithë e si, ti në qëse ke... Nuk më thajnë të vinë të turë, nga më vërshja jo, për që të dojë gjëti, di që mu të drejtojsh të këne dhe që të flasë. Nuk e diskutoj, thjesht me erdi këshu si papritur kjo telefonata e mami tani se unë kur erdha nga fjeri. Edhe pra nda, e? Vëllai tim i ka dalë lotaria amerikane dhe ai shumë shpejt do të largohet në Amerikë së bashku me nusën dhe me fëmijët. Problemi që ndronë, që aji në firë jeton të vetëm me mami dhe me nënën. Kështu që ato të dyja jam shumë të mërzitura, dhe unë jam më mërzitur akoma, sepse ndihem shumë keq që nuk mund të gjenden atyre afër sa herë që ato ka nevojë për mua, sidomos mami që më merr gjithkohon në telefon. Ato të mërziten ta marrin vesh që ti ke ngrënë. Mirë, hajde ikim. A, me po edhe ti su frike, lumavja ti ke ngrën 700 deri deri tani. Një sekund. Mi po në gjetë. Eme, lumavja. Marua që? Po. Hajde, sa kosta ka të marrë të Se zdo hajt në da? Ka ngrën, Viola. Maj sa e keqe, bë kjo një dhe të përë një sekundë. Më ke ngrën, më të shmërë më qesë. Qarë më zi nga e? Po më disja për bukë që parë tani, Dola. Fu nga shpari. Ajde, ajde, ikim. E po tani duhet jemi transparente dhe të shtojmë pak dozat e gricjes. Si që thash, bërë gjithë shka për hostelin dhe për ju. Më falë, Viola ka ngrën vetëm. Sa duket? Edhe këtu jam unë e çuditshmja. Po, nuk ka thënë njëri që ti je ti e çuditshme, po Viola ndoshta thjesht ka pa komplekse tani. Më fal, për çka komplekse? Për ne kemi. Se jam unë ajo që duhet të rri alone gjithkohës, po më sa duket nuk qen kërkam unë. E më mirë fiksimet tjetër. E vetë ata një zdomeri me të, edhe ti bën mirë të flasësh, se më unë që të serohesh, se më duke të urka pak tensionë. Okej, ma. Okej, okay, ishte Dorana dhe Viola të bëjnë çfarë duan. Mua për momentin më intereson vetëm shtëpia. Do ishte shumë bukur që të ishte një shtëpi e lumtur ku të gjithë hanin bashkë, kjo veç e veç, po se kam në dorë. Po të bëhet sher, të paktën të bëhet sher me sfond të bukur. Bojaxhiu po hante drekën dhe A i do kthehet bashkë me vajzat. Do me thonë do kthehet bashkë me Dejan. Deja do vi, do shoh kreve për në time kontemporane. Dhe unë duhet iki të shkruaj amanetet. O, gocam po pres të jashtë. Jashtë. Më bëjë këtë shkëpë për Alberta. Maj, unë duhet ikim e të vërtet në fjerë të mami. Së ti e di si e kam më mami, në kështë që po më mërzit ajo, nuk bëjë do të asë i gjë. Po më nuk e gjithë.
ikë, se unë në kuptoj. Problemi është që në fillim ke nxjerrë justifikimin e vijën Anabelit, edhe mendoj thjesht duhet i balancosh pak të dyja, se kjo gjë ka për të vazhduar. Mami është e mërzitur dhe mund të vazhdojë të jetë e mërzitur derisa të përshtatet me situatën. Ai çfarë do bësh? Do i çesh dorë nga jeta jote? Nëse është fillimi i vitit, jo dhe vitin e ri e kemi ngrënë me lot në sy tani, sa nisi viti e ka nisur me çarm, është bërë jeta katrahur. Vija Anabelin ti e ke parë që s'kam qenë asnjë justifikim, jam sot këtu isha, duhet isha në punë. Ai janë sa gjëra që me zi menaxhoj. Po qëndrojmë dot, nuk kam se çfarë të bëj. Më vjen shumë keq për mamin, sepse ajo do ta ndjej shumë bosh shpinë, pa nipin dhe pa mbesën. Ja, vetëm kësaj radhe, vetëm kësaj radhe se nuk duhet ta nisi vitin me të qartë. Okej, aty këtë sem të atyre që ta mbyllim, se dhe aty sërse për ndrysim gjë dhe po... I, kërafs. Viola, duke mos dashur të hapet, krijon probleme më të mëdha. Mua nuk më takon të flas, por nëse sot ja kishte treguar vajzave se kush është problemi i vet, mbase nuk do kishte kaq shumë hatërmbetje. Më seriozisht e ke? Ma shpjegoj pak çfarë është? Ku i gjetë bojën një herë? Poshtë. Unë doja një mur me ngjyrë, dhe ti më the që vetëm ka bojë të bardhë dhe bojë gri. Dhe më the që do më pyes është për gjërat që duam për zonat tona, nuk më pyet, kështu që e mora vetë. Jo, mendoj se pyetin pak për mobilimet dhe stilin, po muri me ngjyrë në një vend me mure neutrale, do të thënë, si do i lidhësh të madh murin aty? Nuk shkon gri me portokalli, mua më duket se shkojnë. Unë thjesht dua ndihmë që ta rregulloj të gjithën, se nuk kam ndërmend ta ndryshoj, dua me ngjyrë këtë mur. Nëse nuk do ta ndryshojmë, është okay, kam për veprat e inicialet e mia. Alberta ka gojë të tallët? S'ka mundësi, do të thënë diçka nuk shkon me atë vajzë, ajo po mbiqet të më dëmtoj gjatë gjithë kohës. O zoti madh Alberta. E të mërë, shme qaj njeri u ti, e është hera e dytë që e bën këtë gjë. Okej, okay, unë s'të pyeta, ti nuk mund të pyesje dot. Po jo, pra se herën e parë nuk e prite mirë, as herën e dytë do e prise mirë, kështu që thash do ta bëj vet. Po si më se po ta bëj vet, të lutem, të lutem. Çfarë dëmi do të të bëj ty nëse unë vendin ku do rri vet e dua me ngjyrë? Jo, është më se normale të kesh të drejtën tënde për të dhënë ide dhe për ta arreduar, por realisht ti po ndërhyn, kjo nuk quhet dhënë një ide, ti po ndërhyn, ndërhyve me dashurin tënd që po vjen të jetosh këtu pa lejen tonë. Tani bëni edhe ca mure, bëni edhe një derë, këtu edhe futuni në skuqë. Të lutem, nuk e pse e bën kaq personale gjën. Okej, nuk e pse e përmend. Ti e di shumë mirë se si ishte situata para se unë të vija të jetoja me ju, ishte shumë e vështirë si zgjedhje dhe kishte vetëm kompromis që mund të bëj. Dhe tani po e kalon në po thua gjën e fundit të parën, thjesht sepse unë leva një mur portokalli. Ernesti asnjë nuk donte të ishte aty. Jam lutur unë që erdhi dhe mendova se kisha miratimin e të gjithave, ndërkohë Dea bën sikur është ai pengesa. Do të thënë mjaftoi një mur portokalli që Dea të nxjerr gjithë vrerën. Te i bëre inicialet po. Se po qeshja me idiotësit time, të lutëm. Përse, një farë mërë e parën që kështë idiotësi. Megi më tha që të marrë boja gjion dhe ta reguloj bashkë me atë, ta bëj bukur, sepse ti do ndroje mëndje ku ta shihje të bërë mirë. Të më thënë, as ti, as Megi nuk denjoni të pyesni a shkon ke gjëa me pjesën tjetër të shpisë. Ah, Megi po më bështet Alberta. Në fund që Megi si lideri ti thot Albertës mjaftë sepse po ndërhyrë në punën e tjetrit, ajo jep kra. Nuk më pëlqen fare se po ndodh kjo gjë, nuk funksionoj dot me lojra prapa krave. Falni. Megi! Hajde pak. Ups. Kokën lart Megi. Ti do të dalësh. Ua, po vë muri kështu. Ja fash. Ai, ja fash. Se rregullon ta? Si çeta? Tash rregullon ta. Nuk ti të qesh apo të qaj me Megin litera? Më falj, të më mblidhni moshën tuaj të dyja bashkë dhe a shkon më shumë se 5 vjeç? Shikom, në gjë një sekundë, shikom se, okej, okay, ja ka bërë që ndodhë, edhe papa për një nga bimë, ja, papa, e në të shko, ja, i këmë bërëj, është një nga bimë justifikushëm, ta një, dhe a gjë një sekundë, ti do bësh arkitekte nesër pas nesër, do i marrësh projektin një rjut, po huaj. Çfarë do i thuash? Ai do thotë mua ne dua thonë portokalli, do i thuash jo ta bësh të marr. Po ai riu thotë dua të thonë portokalli. Ai u tha që nuk e don të bësh portokalli. Po kjo flet me zëmizë, un kam 5 veta, nuk di kët kontrolloj të parën. Më fal. Kam përshtyn komunitetin tuaj me atë zëmër. Po, më fal. As po zëj. Është vënë një fest tani dhe je jashtë. Jo të lutem tani. As po zëj ti je lideri i këtij grupi që kontrollon gjithë vajzat? Absolutisht po. Un si lider i këtij grupi të lutem, më lërë të përfundoj, ëh, të dëgjova më djaj. Unë si lider i këtij grupi jam shumë e shqetësuar që një nga anëtarët e mia më të forta, ëh, ka pranuar me gjithë mua. Ti je kënaqur me gjendjen e vet, ajo do një mur portokalli, ajo do ketë një mur portokalli, okay? Dhe ti do ta mobilosh këtë dhomë për murin portokalli dhe për pasqyrën e tavanit.
Më dhëm koka, më falë. Kjo do mur portokalli, por nuk e thot. Ana do të pi bira, por nuk e thot. Ti me Violën bëni budalliqe, më falë, po flasun. Ti dhe Violën bëni budalliqe, dhe thënë kemi disa orë, këtu dhe realisht nuk kemi bërë asgjë. Sepse kjo punë nuk duhet ishte bërë nga ne. Nuk duhet vinim ne të lyrim, ne nuk dim të lyrim. Jo, e di ashtu përfundon të kështu. Vetëm sepse ndoj që mdejan dhe planin e vetë të dështuar. Tani duhet mbaj unë përsi për gjitha akuzat, vetëm sepse dejan e detyron të bëjmë diçka që ne nuk e dim. Qartë azi. Si jam aq e lodhur, po vdes nga krahët, nuk e kuptoj se pse duhet ta bëni. Sepse si më bojaxhije, shikoj nuk e bëjmë dot. Dhe po të shkosh tek muri poshtë kemi bërë me sy bet, sepse nuk dim ta bëjmë të punë. Dhe kjo ishte nxituar që në fillim, kaq. Ajo të bëjmë të krahët. Ne kemi kohë me njëra tjetrën të ndërtojmë diçka bashkë. Hajde, po të dalim me detalin që hajde me dalim. Nuk është pra, vetëm të dalësh të bësh ndonjë çështje edhe të punosh ndonjëherë, duke qenë se kam çabirë larg. Duke qenë se kemi kaq shkoj që për ta bërë këtë shtëpinë, një kohë të caktuar dhe mendova që duhet mbaruar, thash po e bëjmë. Ju realisht nuk dini të koordinoni. Ja, sa funksionon, që nuk e marr dot përsi, përsi nuk marr dot përsi për të bërën e punës arkitektes, nuk marr dot përsi për të bëj bojaxhien. Jo, po të koordinosh njerëzit pak, na mund të marrësh përsi për ta bërë, sepse realisht nuk mund të bëj dhe organizimin e njerëzve dhe organizimin e shtëpisë. Nuk të shtova unë me gjë me propozimin tim. Përkundra, si ti vazhdon të tregosh që dita ditës nuk ka asnjë lidhje me leadershipin. Madje mendoj se po fillon të hapësh më shumë probleme sesa po jep zgjidhje. Kjo është humbje kohë, ne sot humbëm kohë. Shumir, e sa të mbëm kohën, po i ekipat vëzhen në brënë që të në kohën të rrë. Kë pa i kanë? Falë kuj ku ajo? Do e lëmë t'i gjenë. Do e ndjekin do njëra që si komedi romantike? Jo, në rëqetë. Një sekundë, që përdo do me thënë? Mëllëm të luem muret, edhe fillojmë zjemi papritur, edhe darim për dark, edhe ndodhin gjëra, çfarë ndodh neva? Nuk e sjell dot të rrezik të mur. Po e solli dikush tjetër mirë. Jo, po nuk e solli, do rri ashtu, është art. Ka iniciale me ka gjëra më të rëndësishme se 4 muret, apo 12 muret, apo 212 muret. Qa ka më të rëndësishme? Si këto gjëra? Shikon si e dhu jetën në perspektiva, Ana. Qa nga ka? Më të zhërvill ta vajza, shpejt, i luta. Unë mund të drejtoj ekipin, po nuk mund të bëjtë të qka tha si vetja. Nëna! O motre nëmë. Erdha unë. I se erdhe ki erdhe. Ha, sa ditë kam parë? Se ti mi numëron ditë. Moj sa e bukur që nke bërë. Isha për të darë. Nga da me, dhe pina një kafe? Pina një pina një kafe. Hajde, hajde. Gjyshja ime është njeriu më i lezetshëm që një. Unë jam rritur nga mami, nëna dhe nga gjyshi. Madje me gjyshin kam qenë shumë e lidhur. Gocat e din shumë mirë që mua po më kujtove gjyshin, më bën direkt për të qarë. Hajde me mami, hajde. Po pse vim përsi për vit të ri këtu? Sërë. Po kështu. Ta ngelu në vit të ri këtu. Moj, tani, gjdo mua bet që do bëjmë se te ky emision një hosteli, hostel vë Anabeli ke dëgjuar ti. Po. Më ke parë. Po. Tani po bëhet reality. E kupton? Të kuptoj. Qa është reality? Do më mësosh ti. Tani, mund të jenë gjithë kohën me kamera me vete. Shumë. Shumë mirë. Do t'i bëjmë të gjitha muhabetet në sy të kamerës. Të tëra do t'i bëjmë. Hajde, ulemi. Mami dhe nëna nuk para më shikojnë shumë në YouTube. Më shumë më shikojnë Besa dhe ato më shikojnë ndonjëherë prej saj. Por mami është e rëndësishme që të kem ngrënë, të vishem trash, edhe të gjej ndaj të hajrit. Më mori mami në telefon shumë mërzitur. Po, ka të drejtë. Për Besa, që do ikë. Po. Emi mos qajta, mos qajta. Po, po. Tani, unë do vim më shpesh e para. Sa mirë do bërë. Do vi gjdo javë. Po mbama lafin. Po do të mbaj më lafin. Në rregull. Ti, mami, ke ndo një premtim që do të mbaj unë? Kam, shumë premtim në kam. Për shumë. Sa më shpesh të vish, aq më mirë. Mami u kontraktua pak nga kamerat. Dhe është e çuditshme se në çdo orë të ditës të vinë kamerat në shtëpinë time, mami është gjithmonë si zonjë, e veshur, e lyer, e rregulluar, tavolina gjithmonë plot. Domethënë nuk është e çuditshme që e gjetë tavolinën plot sepse kështu është për herë. Tani mos më merrni në telefon, më se kjo më mori, jam ngritur tani, shikoj kanal gjithta veta me mua. Për të xhiruar. Atyre ju faleminderit që kanë ardhur dhe kanë bërë shumë mirë që kanë ardhur. Po ka një gjë, që ti këta të vi. Ha. Kur të fejoheshti.
Më në na pëllej këto mua bedet e fejesës, tani të këmi ardhë për halë tjetër, se... Qa halë jeshtë, me? Edhe e pjesës... Una të ka malë më të matë, këti i ke gëzuar. Më ti do të më ndjekash nga shpia mua, jo... Do të marim bëllëvarë? Do të marim dhendrë brenda, dhe njeri do hikë. Meraku i gjyshes time, ashtu si të gjitha gjysheve, është të gjenjë të arit. Tani unë, okej, normalisht nuk do merem ti të regoj gjdo gjë nënës edhe të filloj me argumenta feministe, po që i mba ison dhe unë, dhe sa t'ja qoj në shpë. Ti mame, e kuptovi që s'duhet me marrësh në telefon është? Të kuptova, e di që të prish punë, se jemi në punë. Po jemi mërzitur me të kishë, nëna. Mosu mërzit. Do na iki besma, po, do iki në iki edhe fëmit. Do të regulojmë, do bëj una një edhe. U, be, ti se të rrisun, sa jam unë gjallë. E mbaj me rrisim ne. E. Na i mbush shpin plot. Ne, do da bëjmë. Be, be. Mami im ja ka dedikuar të gjithë jetën e saj familjes dhe ndonjëherë mendoj që ka bërë më shumë se ç'duhet dhe ka sakrifikuar më shumë se ç'duhet. Gjithsesi unë e di që ajo është shumë e lumtur kështu. Ç'të bëjmë? Kjo na ran pjesë. Pastaj ç'a keni, mes do veni të dyja në Amerikë. Ti do shkosh me charter një. Ti do të marrim avion privat me. Po po. Unë Mami do bëhet Amerikane, unë duhet t'i qajme, se ju do ikni në Amerikë, unë do rikë të se së më merë. Sa do shumë vite besua të më marë, kurse unë, ju? Mami në merë me njëherë besu. Unë kam 8 vite në Tiranë dhe ato e përjetojnë sa e që i ki po njësoj. Dhe e di shumë mirë që kjo largimi i vlajt në fakt do t'i shqetsoj shumë dhe do jenë shumë të mërzitur a gjithë kohën. Dhe këto fjallë të mija motivu se nuk pin fare uj. Pa u bindur, qëfar do kështi në kraun të antë? O, nuk e marrë rrugën. Halë këtu ti me? Halë dhe të bërë. E mira të mirave të është që ti të kaparosesh. Pa mirë me nëna mirë. Se që gjete të volinë në këshu. Ha. Ti ashtroj dhe unë. Ti ashtrojsh edhe ti. Mirë, që që ju gjeta mirë, që lë mirë. Për shpinë të ikësh? E ma ta një për nuk rridot nëse jam me punë këtyre që të themun. Nga me gjëri, me gjithë kohën. Mirë, ta shi këta që kanë ardhur, mi se ti i prurit. I prurit, a qëllit? Pala i mëruar. Ta shi të ullin, të ullin, ti hanë të tëra këto gjera, pasane ti. Mirë, ashtu të abim, hajdeni që në hajdeni. Ke marrë vesh që kanë dhe një apokalipsë nesër edhe dhe ratë? Jo, ma për jam shëndoshu shumë. Jam shëndoshu shumë dhe do të pijë shumë ujë, sepse unë nuk pijë ujë fare. Gjashtë shisha. Erda të flasë me Dalinën, sepse e shikoj të pa mundur të bëj punën time pa mundur hyrë dikush. Me Eki të bëj punën e saj dhe Alberta të shikoj punën e saj gjithashtu. Më thua që kishe? Sa është ora më? Vonër, vonër. Ora te du t'i kinë shpi. Unë kam që jam bërë si mamaja vajzave dhe nuk po dorej dot më veten. Pse? Po sepse realisht unë kam marrë përsi për të pjesën arkitekturës dhe kam me shumë zelë dhe me shumë qef. Po unë kam dhe diçka që jam pak shumë e përkushtuar, shumë detajiste, kur mirë ajo rrjedha e punës ose të tjerë të punojmë ka paniku. Edhe vajzat të besoj e di që jam pak të çorientuara. Dhe unë jam pak e çorientuar kur vjen puna për gjëra të tjera, por kur vjen puna te puna, sidomos kjo që e kam me qef, te kjo punë që e kam me qef, nuk i përballoj dot. Tani ti do me unë që të flasë me Megan. Po, fol pak të shtrohen të lukëta. Se unë të bëjmë histerike, po vazhdo e këshu. Do të dira në tipu të keqë. Më vjen shumë keqë që duhet të jem këtu, e pashë që të Dalinës nuk e erdi mirë në fakt, por kur gjërat shkojnë këshu si që po shkojnë, duhet një dorë për të sistemuar pak. Dhe unë nuk e bëj dot. Ekziston dhe mundësia të dajmë punë ndryshe, që vajzat mos merren mas me lyrë, jas me këshu, nuk e di. Ti është japim një zite bashkarisht, ndoshta të vide Megi edhe klasin. Për më në tjenin, bëj gati shkoftin. Se po flisit për mua? Dhe po dhe më. Ju e dini që unë flasë shumë hapur edhe nuk kam shumë qef që të flasë më vete kur ka diskutime, po Dea erdi me i shqetsim dhe Dea e la përgjysën lyërjen. Në fakt, du të marrë vetë përgjysin e para, sepse mori një gjenë kontrol dhe aty nuk përbalon dhe do të. Nuk më përqen fare, ku një nga antarët e grupit, ma nashkallon mua dhe ankojt e Dalina, kam vdekje këtë gjë. Po gjithës si është fa im, se duhet të rëgoj më shumë autoritet.
E kam shumë të vështirë që të shmang shakata dhe të kaloj tek seriositeti. Tu kemi një problem. Në rast se ti e zgjedhur udhëheqësia dhe në rast se unë kam vendosur që ti je më shkëputur nga kjo gjëja, nuk mund të përfundojmë prapë tek zyra ime dhe deja të vit tek mua, sepse ka të vështirë ballafaqohet me ty. Ne shikon e kuptoj shumë mirë, edhe gocat janë treguar pak të pambindura, më beso që shumë e vështirë të drejtosh një tufë me shemër. Do të thënë tani ta di halli shumë mirë, por do ta zgjidhim këtë gjë. Do ta marr situatën në kontroll. Faleminderit shumë. Megi u kthye në rolin e shumë munguar të liderës. Të shohim sa do ta mbajë. Është pak e vështirë që të bindem. Me Hira në pahit do bëjmë vajzat e mija. Po ti e morë përsi për të gjë, apo jo? E di. Do ta çojmë deri në fund. Do politikanët si ti. Po. Premtoj një shërbim që s'do e marrin kurrë, nuk e di, rri, bëj çfarë të duash. Donald Trump. Gemini. Jo. Ti ke mund të ndajnë punoj pak. Ti na. Me shpinë ta bëra. Mbarova planin me Trin, tani po e ngrën 3D që ta kemi. Edhe t'ju a tregoj. Po me lyrën vazhdon i ri aty. Po vazhdojnë punëtorët. Kështu që të lutem, më li ca ditë ta mbaroj dhe t'ju a tregoj të gjithë. Kam shumë besim te ty. Ju tani po filloj të kuptoj rëndësinë e situatës. Ndoshta gjithë kjo më bëri mirë. Por siç sot dhe populli gabimet të rrisin të bëjë një yll. Që Dea të lihet e qetë dhe të merret me projektin, dhe duke qenë se shtëpia nuk është gati akoma, unë ndërkohë kam menduar që juve të jeni diku tjetër. Paktën ose ju të katërta ose tre, nuk e di tamam se do ta zgjidhim situatën. Kështu që pse mos dalim jashtë? Dhe jashtë ku, do të jashtë, jashtë Shqipëria. Jo, në banjon jashtë të birtitës. Tani ti do pilotosh ekipin. Super. Kam folur dhe Mer Albanian dhe që do të na mundsoj udhëtimet. Kështu që kesh një surprizë e këndshme që ti pastaj do ta kesh vetë në kontroll, si do e ndash me goca. Vendi ti ndaj un ku do shkojmë? Mendoj që Italia do të ishte mirë sepse aty ka dhe shumë shqiptar. Nuk është një fakt i ri. Ka shqiptar. Nuk e kam vetëm për udhëtimin me avion, po them edhe udhëtimin jashtë Shqipërisë që mund të jetë gjëra që ti të shkon në mendje fantazia. Itali, Europë. Tani po fleta mamo Dalina. Duhet të llogarisësh që gjithmonë do të jetë vetëm 3 veta dhe jo më shumë. Sepse nuk kemi buxhet për të pesta. Kështu që sfida jote më e madhe tani është që përveç të caktosh vendin që gjëja më e lehtë. Të ndash edhe njerëz që do të vinë dhe ti e di shumë mirë që për rrugja shtetit të tërë zënradhën. Okej, okay, jo, do të përpiqem t'i përfshij të gjithë. E kam që tani në mendje se kushtet e udhëtimit parë. Bashk do shihemi në Mars pas turit tonë në Europë. Inshallah të më falimentoni. Adios. 1 një mbledhje. Ky është një lajm pozitiv sepse na lajmëroi paraprakisht, na solli në një restoran të mirë, por sidoqoftë vet vazhdon të vi me vonesë. Nëse po fokusohemi te të mirat sot. Ti fushat elektorale në shtëpi, ç'ke mami se do t'i bëj unë të gjitha për ty. Nga Tirana. Do vi shumë shpesh, nga që shkoj një herë në muaj. Edhe prandaj. Që do me thëmë tani duhet që një premtoj që do vi më shpesh, që të kesh ti më merë në telefon në mes të natu të vi bëra dhe patentën. Pa, shqyrë. A, në nderoj me prezentën e saj. Ishte shumë trafik. A. Për nes kishtë a. Sa të mëra të kënë këto? Kam. O, oh, wa, kënë ngrën jo? Pa, pa, ham. Dukësëm. Ja, që më pa. Vë që vënë juve? Përbetë se të pritëm ty? Po diskutojmë halët e Violës. Në halë. Halë, të rëfë të parën punë. E rëfë të parën punë. E, ku të dalësh me këta? Hajde, gëzuar njerë. Gëzuar. Gëzuar. Okej. Okay. Unë bëta për një arsye, në fakt. Po mendoja që Dea duhet të alim pak rahat, që të merret me punën e vetë dhe të merret me shtëpi, për dërsa ne nuk e përballojmë dot. Mos më shiko mua se s'kam lidhje fare me atë rjetë. Dhe po mendoja që gjatë kësaj kohe ne duhet të jemi më të angazhuara dhe të bëjmë udhëtime bashkë. Udhëtime, do me thënë, as nuk do luajmë më, as nuk do svatojmë, okej? Okay? Ne jam gati. Si që kemi bërë më përpara, ta vazhdojmë të gjënë udhëtimet, me situata që kryohen,
edhe është më mirë edhe për Dejan edhe për ne. Gjën shumë e thjeshtë në teori, po në zbatim nuk e di se unë jam në punë, ajo është në punë. Punë. Vetëm ti s'ke punë. Jo, single jam, konsidero. Të kesh një të dashur të konsiderohet punë, apparently. Okej, okay, se ton tani seri një gjë, se duke si më kesh kuptuar. Unë jam shefja për këtë gjë dhe do ta bëjmë siç duhet. Okej? Okay? Dhe nëse unë them që kemi për të bërë këtë gjë, atë do ta bëjmë. Nuk mund të vazhdojmë të merremi me shqetësime që kam probleme me mamin, kam probleme me të dashurin apo kam probleme me punën, sepse mua nuk më intereson fare kjo. A mund të korrespondosh me shefen tjetër timën? Në momentin e parë që ju keni brenda akord për të bërë këtë gjë, duhet koordinoheni dhe të gjeni mundësi për ta bërë këtë gjë. Omegi, janë dy gazetare të tjera, unë jam e treta. Si ta koordinoi unë të gjën? Dhe mos u ankoh dhe mos e përmend më punën time se unë kam qenë korrekte në çdo gjë. A kërkoni më shumë autoritet nga unë? Atë do ta ken. Jo, mos mund bëjmë shefe ca njerëzve që njërin këmbë kanë hostel, tjetrin te hallet e tjera tani. Ndajeni mendjes, çfarë doni më shumë, këto janë prioritetet, zero tolerancë. Po më ke të paktën një fto çik më herët të llogarisë ditët e pushimeve, të llogarisë turnet. Është hera e disa që më bën të më njofton kështu. Sa herë duhet ta themi? Unë dhe Viola kemi detyrimet të tjera brënda Anabelit. Plus që ne kemi qënë në ustimet të tjera brënda Shqipëris dhe di sa e lodhshme është, do të pak të ndy ditë të marrësh veten. Mendoj që të fiksejemi ustimeve se që kemi brënda në para, që të atojmë njërës, edhe të jemi dhe në lëvizit, këndy më dhe Dejan edhe ne. Po pra po ku, në majtë të marrit, si atë? Jo, në fakt, falem dhe njërët. Unë po mendoja në Brezovic fillim tani, që është sezoni skive, pastaj në Itali, në Gjermani, po jam në diskutime. Po ti kishe thënë, unë disa ditë leje kam unë. Unë kam sa ditë leje. Brezovic, Itali, Gjermani. U hap thesi këtu? Jo se po u hap të kapim në një gjë. Se kon tani se kjo gjë nuk bëhet kur doni ju. Po ndër tani po flisja dhe ju nuk. Po pasem pa vazhdim. Fitove. Unë kam shumë ditë leje. Unë e rregulloj ta kam thënë. Një sekond. Jashtë prioritet të shkoj vetëm unë. Që nuk po merr me asgjë tjetër edhe gjithkohon time për kushtoj hostelit. Edhe tha Dalina, kur vjen puna te rrugët e shtetit, të gjithë janë të gatshëm për të ardhur edhe me këmbë të thyer dhe jenë prapë do vinë. Rendrat i kam gati më në fund dhe sot doja prezantoj vajzave. Shpresoj të mos kemi shumë përplasje mendimi si gjithmonë. Hej, Dejan, këllë e pa bateri. Nuk e bateri, nuk e kur bateri. Se po e mirë Megi, Dejan? A nuk supozohet që Dejan të punoj dhe ne të ustojmë? Mos Megi u mërzit që ndrova mëndje? Ate nuk po i thoja dhe gocave që ne do bëjmë visa ustime tani, që ti kjo shkot më nesh me shpinë dhe të vazhdosh me punët e tua. Po mendojen që se ti do t'intereson të që t'vije me ne në Brezovic. Do thënë me mua se personin tjetër nuk e kam vendosur akoma. Po, se din pas e nja tre dit. Super, shumë mirë, se do t'yja e ne meritojmë t'yja pas pushim. Të pu, faqem. E, po tani goca, unë zdori t'u pres juve sa t'vendosni, kështu po marrë Dejan më mirë. Plus edhe unë dhe Deja kemi nevoj që t'kalojmë pak më shumë kohë bashkë. Se pas mua abetit të lyre se shpisi e më bërë më shumë si kolege se dhe si shoqa. A nuk erdhe këtu të thoje që Dea duhet të punoj dhe duhet të ikin të tjere dhe me pushime? Unë nuk është mere me ju, kur e vitë në person që mendon të bëti të shka dhe ka dëshirë për të bëti të shka jam unë. Në momenti që ju nuk doni, po ti kontradikton vete! Se di që Dea është po njësoje impenjuar për të bërë të gjëra, edhe është okej, fjesën tjetër ka bëjmë me short, personin e tre që do bëjmë. Meki po hak meret? Se short për në... Jo, më falë, s'ka nevoj fare për short, se e di këtë marrë Viola. E pse? Se Viola është marrë këtu, se të s'ke pikë në skit. Wow. Të ke lidhje ti me skit? Po, jam natyrës për ti, do që se më një të po, kam vëndër se qaj e me shkëndër. Në fakt, Megi, Dea dhe Viola vinë nga një tradite vjetër skiatorësh. Viola njërë, wah, gjdo dimër bëndë ski në Seman. Përsa Megi nuk ka ndryshuar shumë, ka ndryuar vetëm qimen. Gjaketën, do më thëmë. A gjitha, të shamë për një tonë, do si dhe shamë një përësime dhe tjera. Faleminderit, Megi. Oh, wow, Megi në fillim. Do ju marë parasysh të gjithave, do ju respektoj të gjithave njësoj, do ju angazhoj të gjithave njësoj, Megi tani. Ki parasysh ustime dhe tjera. Që është një përtonim shantaj? Që kemë vetë mandaj fakturën veç? Violën që refuzon të shkonte me udhëtime derisa të gjej fjalën Itali. Më fal, unë jam gjë pa dukshme këtu. Dhe unë shikoj në ndër gjithmonë se kur bëj ski dhe më thotë se mund ta bëj. Ja, po të thësi edhe Violën po ai po të. Po na veroj bare. Për skitona.
Nuk e di, unë do vazhdoj të merrem me punët e mia shumë të rëndësishme aty. Po jo, mos ta var njëri sa. Ana. Nuk e pse më nxitesh? Është shumë normale. Në ofimin e radhës ke për të qenë ti. Okej, se unë bësha ka, duhet bëja një zgjedhje tani dhe nuk shatë zgjedhje ti jetër. Po duke qënë se tani kjo la muta këtë periudin që të shkëputet pak, do... Në ofimin e radhës dhe ishtë ti pa të në. Faleminderit, Lidera. Okej, gjysma të keqes, me gjithë se dyshoj se Megi thell-thell nuk do të më zgjidhte mua as në ofimin tjetër. Po mendoja që të studioja edhe pak të pjesën e ngjyrënisë të librarisë, po ndoshta mduhen ide nga ju ose ti. Ndoshta është pak e sot pjesën e ngrënjes. Po. Po bëjmë një gjë që të ketë më shumë, të ketë më shumë jetë, se ne jemi të reja dhe ham shumë. E kupton? Kurse këto duken ata tavolina që askush nuk ha asnjëherë, po han gjithë banak. Që na duhet një tavolinë që. E po e ke banakun ja. Okej, pra punojmë shumë vetë, atë nuk do ham banak, me tavolinë do ham, që tavolina do të jetë pak më shumë jetë. Si çuditërisht mua m'pëlqen. Do vetëm mund të zbukuroj me containers. Po do hashtja apo do të mbash me containers tani timin? Se ti containers janë foto me containers atë mbrapa. Po. Kurse te kjo dhama, po si po mund të shkruajmë një shprehje tjetër. Po po patjetër, bëjmë diçka shqipa ashtu më na. Okej, mua pëlqen. Unë do të shkruaj një punë shumë të mirë. Okej. Tani u qetësova, vajzat e pëlqyen dhe mund të vazhdoj punën time e qetë. Sigurisht, në qovë sa Alberta nuk të rrënë më. Kthehemi debatit ton të përjetëshëm për katin tjetër që do bëjmë. Se di ka e keqë. Po të duhet zgjidhur, moj ti. Teka, jo, është zgjidhur, thjesht jam duke punuar dhe thjesht rendrat nuk ishin akoma gati. Kemi një glam room që do ketë për të bërë gati dhe për të veshur, është pak më vajzërore se kjo pjesa poshtë. Kemi dhomën ku flëm ne, edhe dhomën ku flini ju të dy që do e kesh për skallin të dhe pa tjetër. Yes! Okej, okay, unë të shë shmirë, mua pëlqen. Tani përsa kohë më baron kjo? Tani, varë renderet, konsultem dhe njërë për mobilje, të filloj në tërkimi, besoj një dy javë. Jo, jo, dy javë shumë. Se shumë rëndësishme që do të kemë varuar kur ne të jemi këthyrë nga Italia. Okej, pra, na surpriza. Nuk mbaj më ndonjëherë tonë Shqipëri të jetë përfunduar një shtëpi brenda një afati të caktuar. Por afatet e hostelit janë shumë palëvizshme dhe kam shumë pak ditë kohë. Zot më jep fort edhe të jetë. Po vënohet shumë darka. Agati është thjesht edhe në pjall. Hajt, luj qik durë. Mami, ne ke në valle, e ke parë kështu? Qa dhe ore? Të tëmë në valle, e ke parë? Qa të më të kjo? Shprej e vlonjate. Ernesti më ka krijuar gjithë komoditetin e nevojshëm që të mos ndihem në faj për faktin që ai gatuan. E ka pasion, tani unë që t'i bëj. Ai gatuan, unë rri, është taksirati im që të rri. Të pak të nujnë të apim në gotë si njerëz, më të apim shumë. Po ku të mbaju në tjetë e me mendove këta? Ti është tuaj që s'më do më dhe ikë. Dhe ta? Unë doja të ikja për ski, sëpse është qef. Është qef të rish me gotat, është qef të shorësh borën, të bësh foto, të bësh video, të rish në, ku di unë, hotel. Po. Të shërbej dikush tjetër përveç të dashurit, dhe pas ndihesh në faj. Dakor, e zëm se bëre këtë gjë nuk naqesh, shumë mirë. Po kur gocat të vijnë të bënin aktualisht ski, në të ftohtë, në vërtet të ftohtë. Jo vetë të ftohtë për të xhiruar, por në të ftohtë vërtet, çfarë do bëje? Do të merr aty në telefon dhe të thëja zemra më ka marrë malli shumë. Po çfarë ndryshimi ka nga kjo që po bëjmë tani? Do isha në një vend tjetër. Çfarë do kishte mobilje të tjera? Po. Shiko, ti e di shumë mirë, o më takon mua si shigjetar të udhtoj, qoftë kot. Edhe për të harxhuar kohë ose ta kon njeriu. Mirë, ja kjo. Hiç më vjen, po. Ky është realiteti dhe ti se mban kurrë anën time. Okej, okay, e ke vënë re këtë? Dua një të dashur që të më thotë ke të drejtë shpirt, ato janë shoqe të poshtra, edhe sikur të mos e mendoj realisht këtë. Do të thënë, nuk dua të dashur tjetër, thjesht dua Ernestin që të më mbaj pak iso në qaravitjet e mia. Ty të duhet një sport që ti thjesht të dalësh nga shtëpia një, meqense po vdes të dalësh nga shtëpia me sa duket, të dalësh nga shtëpia dhe thjesht të rrish. Edhe të presësh, edhe të rish kot. Shak. Mos të bësh asgjë. Shau luhet edhe në shtëpi. Na duhet një sport që nuk luhet në shtëpi. Çfarë është një sport që nuk luhet në shtëpi? Ping-pong. Ke një herë për peshkim? Jo. Peshkim?
Hy po që është aktivitet fizik. Sa kalori harxhon duke lëvizur kalamin? Sa një far lulështry dhe je? Dhe qëllimi është ky, do me thënë që thjesht të kapim pesh për hir të kapjes e peshqive. Jo, do kapim pesh, do rrim atje, do jetë ajri pastër. Okay. Do bëjmë muhabet. Po. Edhe do kapim pesh, do themi do bëjmë një foto me peshkun, ke parasysh? Të gjithë njerëzit bëjmë foto me pesh. Po imagjinoj shumë ndryshe në fakt, po të imagjinoj ty që lufton me erën, me dallgët, je këtu ke veshur pantallona të shkurtra të glistura, un jam nga mbrapa që them kujdes, të lutem do të marr deti me vete, dhe po të pikturoj ndërkohë. Po nuk, you know, është nuk është plaku dhe deti ky? Nuk është libri plaku. Është Ernesti dhe deti. Ke gabim. Dakor që e ka Ernest e Mingue, po nuk ngjaj më shumë. Ashtu e imagjinoj unë, dhe ngjan goxha qef në fakt, ndoshta është më qef se skia. Okej, okay, nesër e bëjmë vërtet, nuk ka problem. Kam të shvjelën për të larë. Okay. Më vjen keq për Megan, Dean dhe Violën, por skit sa po dolën jashtë mode. Të gjithë bëjnë ski në Instagram. Sa goca peshkojnë? Unë. Faleminderit. Super, dëgjoj. Mua vjen keq për Anën. Se nëse ne do ikim, të peshkojmë, do të thënë do kalojmë një fundjavë bashkë, goca do jenë andej bashkë, dhe ajo do jetë në shtëpi duke parë në boshllëk. Ajo sikur kishte qejf flitën vetëm. Edhe unë kam thënë këtë gjën që më pëlqen të rri vetëm, por më pëlqen të mua të rria vetëm. Nuk do ishte normale që unë dhe Ernesti të shkojmë për peshkim, vajzat të bëjnë skin në Brezovic dhe Ana të na sodis në Instagrami. Ai ndodh që ndodh, mendoj që është më mirë sikur ta ruajmë këtë marrëdhënie që kemi ndërtuar prej kaq vitesh. Se ke problem një rrotë të tretë? Jo, ne do peshkojmë, nuk është se do konceptojmë fëmijën në mes të detit, kështu nuk është. O jo. Zbesoj. Shumë ftoht. Merë një telefon tani, pyet. Alo. Ha mi çfarë bën? Alberti, mirë, ja po rri. Ke ndonjë punë nesër? Jo, ne të kam asë plan në fakt, që më thuaj. Tani unë... Kam planin ende. Ende, herë tje, do me thënë është goxha vonë, po mirë. Dëgjo. Më thuaj. Unë dhe Ernesti menduam që të ikim për peshkim nesër, sepse do na pse Ernesti të peshkojmë dhe ne do i bëjmë foto njëra tjetrës. Dhe tham të të ftonim edhe ty. E ti që shpunë Alberta, ju jeni dy, jeni couple, dhe me thënë që do vitë bëjë unë aty me si ushti. Po nuk jemi a ishtë njitur, Ana, jo, nuk jemi a ishtë njitur. Si që tha dhe Ernesti para pak, nuk do njëzim për mi, thë do përshkojnë. Në gjithë të si, ke për e të shmë, më si kle do më pa kjo ideja. O, Ana, lek të mua betë tani. Nesër në mëgjes dojmë të marim të të shpia, okej? Okay? Në mirë. A, të lutë. Që jemi nesër. Hajde. Okej. Okay. Ta. Peshkimim duke ti dhe fantastika. Dhe jem rrote tret, po hajt më isha pa përna del fatin me një levrek mbrun me si eshi. Po të shumë e përpë. Okej, pra, le të gjelozojmë pak skiatorët me pak aventur detare. Ndërkohë, unë dhe Ernesti gjejmë një shkak për të dal nga shpia. Ja, erdhi edhe Ben Kafsha. Mirëse erdhe Beni. Mirëse u gjeti Beni. Si e? Në mi mua këta. Mirë, sa që nga kjo moj. E flokët si Beni kjo. Lëri këto, se nuk ti marë. Meri. Me imi sistemo mirë a marë. Po që e kësi jo? Ka marë kalavat e babit se që thoni ju sot do peshkoni me pinjollen e një familje që gjuetin e peshku të ka mikrob. Sa mirë, unë vesë të vras pesh. Kishim kalavat më këtë. Nëjë, se unë të vëpse erdhe, ti po. Shumë pa vënd ke batuta tani. Për të bërë diska ndryshe pra. Qartë. Po ha. Ha, jemi okej? Okay? Varkë ku është? Nuk. Qa varkë e thonë? Nuk ka varkë, nuk ka. Si nuk ka varkë, në që nuk ka pra varkë, tashin nësa nishtën të bashkjetojmë, shpenzimet janë rritu, rogat jo, tani që të bëjmë gjejmë jakne. Pa të një nuk plak. Aty buz detit, mirë është, hajtë. Janë ca gurje aty, besoj, do gjejmë diqka, do peshkojmë. Gurje! Qëpar janë gurjet? Hajde. Hajde, ta shofim të teknikën tuj. Hajde, shpejt, se mi vonë! Ka valizë të vogël që kam. Ka vënd për valizën të në. Ka, ka, ka. Ha, dhe nuk me dhe me gjë muskuli. Ua! Hajde, nisemi. Move, move.
15.